Dhe më nga të për intervjistën e parë, sunt în prime time të ndërruar shkues, kam kënaqësinë që të lidhëm direkt me sportistën më të madhe të gjitha kohërave të Kosovës, Malinda Kelimendi. Përshëndetje Malinda. Përshëndetje, si jeni? Mirë, faleminderit, shumë faleminderit për kohën. Ka kohë që i ke munguar në paraqitje publike publikut, kështu që jam shumë i lumtur që do të flasim bashkë sonte. Dhe po flasim për rekordin Guinness fillimisht, cila është ndjenja të jesh pjesë e librit të rekordeve Guinness? Po sigurisht që është ndjenja mire dhe realisht ka qenë befasi. Unë mund tem që gati 10 vitere është e kom dominu kategorin 52 kg, por nuk është që kom bajt statistika ose i kom numru medaljet e orta. Po kam qenë kampionat botëror në Tashkent, para 2 jave dhe ka një zyrtare federatës botërore, edhe ma dha një revist që ne ka botu federata botërore, Judo Legends, kështu që krejt padosh edhe krejt rasisht, e poshtë se që ka kanë shpru, edhe më posë distri në ofër, thash, apo shumë qëto, Guinness ta po. Kështu që ka qenë, mund tem një befasi jashtë zakonisht e kanëshme, edhe më gjenjë shumë e mirë, se di. Pra, 18 medalje të arit në një periud të caktuar kohore, pra në prej vitit 2010, apo jo? Prej 7 maj të vitit 2010 deri më 24 tetor 2019, po është një franceze e pas ka mbajtur rekordin. Thet që edhe vetë ka të shumë ke fituar, sa që nuk është që ke undur t'i numërosh gjitha medaljet. Po, është të vërtet, gjatë kohës kur kom qenë nga Rusia aktive, nuk mund tem që kam shiju shumë karjerën, thjesht të synu medalje 3, tituj 3, kështu që nuk jom dalë asë njëherë me mendu për të arriturat që i kam. Kështu që kjo pëmban me undi mirë, gjithë e din që e kom pas një karjerë bëjshme, i kom marë gjithë tituj të mund shumë mirë, po prapë se prapë edhe kjo titull është i veçanë. Si përshkën karjera e trajnerës, kemi parë së fundi paraqitje në Abu Dhabi në Grand Prix të gjudistëve tona, por ti si po ndjehesh në këtë pozicionin e ri? Po mirë, tash ko gati një vit që ja kom fillu si, ose po kom shumë dëshirë me thonë si trajnerës, si asistent trajnerës, se trajnerë është fjallë modhe, mirë po si asistent trajnerës e tonit edhe realisht shumë shtirë. Tash pak pas një vit kom fillu me gjithë vetën, është shumë ndryshemi madhë mes qenit garuës edhe mes qenit trajner. Kemi pas shumë shpesh debate me tonin se është më vështirë me qenë trajner apo garuës, edhe unë gjithmonë kom insistu që trajner është shumë lehtë me qenë thjesht, shko një garu, ulesh në karike dhe nuk ki stres, ki presion. Mirë po ishë krejtë e kunder ta edhe definitivisht është shumë vështirë me qenë trajner se sa garuës. Kitë bëjsh me njerës të ndryshme, me karakteret ndryshme, personalitetet ndryshme, duesh me mundu mjë pështat se cilit. Jo, të njajtë njërë mundesh mjë pështat gjithë garuzve, kështu që ishë shkenc në vete, mirë po prapë se prapë jo me fatë që tonim ka besu që më kam bajt ofër, edhe që realisht kom prej kujna me mësu. Kështu që, pa thëm prapë, jo më shumë me fatë që jo më ofër një trajnerit madhë si që është toni, edhe po mendoj që edhe si trajnere ndështë ta kome pas një karjerë të mirë. Absolutisht, nuk e vërë në dyshim. Si me distria në më intereson, si po shkon në rolin e trajnerës ose të asistent trajnerës, sepse me drysh për kaq shumë kohë ke pasur kolege duke garuar bashkë dhe kemi edhe një fotografi të bukur aty, kur ti e trajnere dhe distria është duke dalë në për të garuar. Po, realisht unë ma shumë po mere me garusë që të janë ndështë asenjër 3, se që është Laura Fazleu edhe tjerë që vinë me rodhë. Mirë po, prapë se prapë jam edhe ofër distrijes edhe gjithë të tjerëve, ekipit parë. Sa e përket distrijes, ne gjithë mund kemi pas një raport mirë edhe kemi qenë sparing partnera për gati pas një vjetë rështë. Edhe e njohim shumë mirë njëna tjetrën, edhe kur bëhet fjallë për kategorinë 52 kg, po mendoj që nuk kishë pas dyshe më të mirë. Kështu që unë i njohë garuset shumë, për distrinë është ashtë kategorie re, po prapë se prapë, kom basku edhe kur ka qenë kategorinë 48 kg, ka garun 52, kështu që
një eksperiencë e mirë, edhe mund të them që në kampionat botror realisht më shumë kom pas stresuar se sa distria. Ndjenjë e çuditshme, nuk e di as vetë, hera e parë që isha në kampionat botror si trajnere, edhe para gjysëm finales isha Anglezja, distria, pasta isha unë, pas me ish Abe edhe Francesia Bouchard. Kështu që nuk e di, një situatë që deqë me eksperiencë re, mirë po përvoj arë zakonisht e mirë. Cilat janë planet për pjesëmarrje të gjudizve tanë në këtë vit ose në muajt në vazhdim? Cilat janë shpresat për të fituar medalje pas paraqitjes së kënaqshme në Grand Prix në fundin e Abu Dhabi? Po, Nora, Laura, Loriona, javën që vjen do të jenë në Grand Slam në Baku. Distria do të jetë në Masters, që mbahet diku rreth në muajin nëntor, kështu që të shohim. Në përgjithësi, gjithë ekipi po ecë mirë. Laura këtë vit është bënë nën kampione e Evropës, është realisht ka shpërthy këtë vit dhe medalja më e madhe që ka fitu në karrierën e saj. Mirë, po nga gara tjera nuk është se ka shku si që duhet. Edhe fatkeqësisht në kampionat botror është diskualifiku, përse që e keni po edhe pak ka ndiku në anën psiqike, mirë po është diçka që kalohet, që rikuperohet, nuk është se nuk kemi pas përvoja tila, kështu që po shpresojmë edhe po besojmë shumë që ka me umbyll vitja ashtu si që duhet edhe që jemi në rrugë të mirë për Paris 2024. Pikërisht për këtë duhet të pyes, pra si do të jetë, si po bëhen përgatitjet, sepse do të shkoj me siguri, shpresoj duke rritur pra numrin e medaljeve e para jot janë 1, pastaj 2 në Tokyo, a mund të fitoj më shumë se kaq në Paris me punën që po bëj? Nuk mund të them që është e pamundur, por realisht është shumë e vështirë. 2 medalje të arta olimpike prej Tokios kanë qenë diçka jashtëzakonisht e madhe për Kosovën si shtet. Mirë, po ne po vazhdojmë të punojmë edhe po besoj shumë që kemi pas një paraqitje dinitoze edhe në Paris. Për ne është me rëndësi të marrë medalje, ku me marrë gjithë medalje, mirë po cili do që merë qëfar do ngjyre që e ka medalja, për neve janë njajtë edhe kanë vlerë njajtë. Tani, shteti Gjudës e ka shpallur qeveria Kosovës, pra Kosovën ka pasur një ceremoni, janë darë, është thënë një buxhet shtesë, pra a e ndjeni këtë përkraje, që natyrisht e keni pasur edhe më herët, po pra që mund të qoj në zbulim edhe të më shumë talenteve të Gjudës, me linda? Po sigurisht që po, tash do të kemi do të thot avancim të trenerave tri, kushte shumë atë mira për servitje duke marë parasysh që do të ndërtohen ndiku over 6 qyteteve do të ndërtohen në palestra treja. Kështu që do të kemi mundësi të punojmë me talent tri prej krejt Kosovës. Mirë po edhe në anën tjetër është edhe përgjegjësi e madhe, sepse ne gjithmonë kemi pas përkraje, mirë po kjo po mendoj që ja ka jap Gjudës vendin i cili i takon në shtet. Mirë po si që thash më herët është përgjegjësi, kjo na shtyn me punu ala shumë a shumë dhe me shpërblu mundin dhe krejt punën që po e bën shteti për ne. Mirë, tani, një pyetje të fundit, në fakt pam para ca ditësh në një rol tjetër, kishë një fotografi tënde në Hagë, duke i vizituar ish krerët e UÇK, si ishte vizita, nga erdhi ideja për shkuar atje? Vizita ka qenë e mirë, është ndërë për mu dhe knaqësi, kur kam mundësi me i taku ushtarë të UÇK-së, edhe kam kalu shumë mirë, shumë njerës po më pysin se ishin si janë me shëndet, kështu që për shfrytëzoj rastin me tregu që janë mirë me shëndet, janë me disponim të mirë, edhe ata si ne për shpresojnë që kjo ka me mbyllë ashtu si që duhet, edhe që me tregu botës që lufta e UÇK-së ka qenë e pasër edhe me vlerë. Mirë, të falenderoj shumë, Majlinda, për kohën, të uroj edhe për suksesin e ri, edhe shumë suksese me punën e trajnerës me generatet e re. Shumë falenderoj. Shumë, kemë qenë direkt të ndërruar shkuës nga peja me
Evalinda Kell me andin fituese medaljësart në Rio. Dhe pjesë e libret Guinness të rekordeve